Në ndihni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vetëm një luk gjelle nga kjo mund të pastroj zorrën tuaj në vetëm 2 minuta. Individ të ndryshëm thonë se ju jeni pikërisht ato që ju hani dhe ne duhet të pajtohemi me këtë pikpamje. Sistemi ynë tretës është një mekanizëm shumë i brisht dhe procesi i tretjes së ushqimit është jashtëzakonisht i ndërlikuar. Nëse dëmtohet, trupi ynë nuk mund të marrë ushqyes të rëndësishëm dhe shëndeti ynë mund të përkeqësohet. Kur tretja jonë është e prekur negativisht, substancat helmuese mund të grumbullohen në trup dhe të shkaktojnë probleme të ndryshme shëndetësore. Kjo është arsyeja pse është e rëndësishme të konsumoni një regjim të shëndetshëm dietik dhe të bëni një pastrim të përgjithshëm të trupit të paktën 2 herë në vit. Me këtë metodë ne mund të shmangim akumulimin e substancave toksike dhe për të shmangur problemet e padëshirueshme në trup. Ja përbërësit, 150 gram kumbulla, 150 gram hurma arabie, 5 gota me ujë të val. Përgatitja dhe përdorimi. Përgatitja e kësaj është shumë e thjeshtë. Vetëm vloni ujë në një tenxhere, pastaj hidhni kumbullat dhe hurmat arabis, sapo të arrijnë në pikën e vlimit. Zjeni përzierjen për 15 minuta të tjera. Pastaj hiqeni atë nga nxehtësia dhe lërini të ftohet. Merrni një luk gjelle nga kjo përzierje efektive çdo mëngjes me stomak bosh dhe do të ndjeni shumë mirë. Përzierja do t'ju ndihmojë të hiqni qafe shumë probleme të tretjes, si kapslëku dhe do të përmirësoni tretjen tuaj të ushqimit, edhe në sajt të përmbajtjes së lartë të fibrave. Thjesht provojeni dhe do të habiteni nga rezultatet. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.